Që shtë të tja për isha? Që shtë? Për por sa kena kalzu ne të dy, për jetën tonë dhe për vetën tonë këtu në këtë shtëpi, asnjëri s'ka kalzu. Për qarë? Më dashuru kish më lidhun atë, unë nuk lidhesha dot me Iglin. Unë nuk shtresha dot në krevat me Iglin, ama jo, publiku më nuk do të më ndash mu për Iglet. Sepse njeriu ka gjëra të tjera më të bukura në jetë. Jo vetëm dashuria u lidhën dy çifte dhe ç'a? Se s'po tregojmë se neve, se s'ka pa publiku në filma të uputhë të përçafu. A me dash njerëz, hap filma, kliko filma, aty të shifje. Ama jo, e mirë është me tregu gjithsesi li vetë në vetë ç'është. Me tregu karaktere ndryshme. Me tregu diçka, kupton, me njoh publiku një karakter ndryshe nga dikush. Kjo është e mira, me tregu gjithë se cili ka të të vetën. Qarë që na i pëlqen njërit, nuk i pëlqen tjetrit. Me pas debate, me a kalu mirë, mos me a kalu mirë, hajde dhe gjona tjera, po për qa? E vështirë shumë u bë qifta, e vështirë shumë e putë dikënë. Jo, la, sa në majnë gjithë bëtë, vëq e ka për putë, ata këtë dhe masa këtë në shnashtë. Mikrofoni. Sen, sa vështirë, e vështirë që shtu është që shpori greku. Ajo është e vështirë, që shpori neve këto. Po ma bënë genje shtarë, jo po lundojnë. Që shumë që kam pas pëlqim për Iglin, që shumë që kam pas pëlqim për Iglin, ama s'kam dash me marrë që vetën ti me qafë, as Iglin qafë, edhe as kretë publikun ta mjëshan qafë. Se qa, me ndet me Iglin unë për një javë, me ndet me Iglin në krevat një javë, e pas taj? Ka në gugjesh. Po jo, më njeri u përftyr ron më bur. Njeri u përftyr e për karakter ron, për qa ron njeri? Ishtini këta me në nominu neve vetë duli postër, pa nominim. A, ardite. Po të ishtimër kretë në nominojnë. Ardite i vjen java tjetër. I shetë publiku kretë, hiqë mos e ki dertë. Ohoj, postër. Hiqë mos e ki dertë. Mos e ki dertë fare. Po jo, ardite ka diskutu dhe shumër tjera kërë nuk jam nominu. Unë është tëra parë që nominojnë. Ama, unë nuk kam dertë. Unë dhe që nga java pa ardite ati për jaft isha nominim, mos e kam dertë. Ketë pi unë atina. Unë valaj le të mqesin. Ketë pi unë atina. Hiqë nuk me plasë. Unë jam pja u në rrafë. Hajtë tu. Në ke motivujitë. Se më qa jemi në mbeturina. Avden, mja bo ma mja rrafë. Hajtë tu. Shkudu. Mbeturina s'jena, në asë brologje s'jeme. Jo, mërë, në kjo tip janë. Unë super njëri jam. Unë e shkurë të si këllë, si shkurë ta në regu. Super njëri jam. Gjëtë e shkurë, zë nasë vetë se ka ushtë. Jo, mërë valat se. Vëllë interesant. Kushtrimi o shumë djallosh. Mua, kur më la motra ime, së më fletë motra ime me goj, po më plasë më se po ikin tjerët. Letikin, kretë letikin nga unë. Se kam dërtë. Unë gjithë kri gora se kam engellë. Oke, mund të abedhe në një remi melodia, s'ka lidhja, mas. Bet krije. Krigoras, edhe greku, gjithë greku ka me ngell. Pak të ne dim që i kena i fëtyr, kur dalim nga të. Ola po bash. Se që më rëndësi, këta të lukë mëj. Se që ka me mbajtë mundu, të hapë YouTube-in ti me pa vetën ti me që jam shtrin kravatë? Apo që shkam qajtë? Jo mërë. Hajde sa më shumë përdo, e po për janë unë si Krigoras, jo grek. Kanë me vajtë me fjetë gjo. Kanë me vajtë me fjetë gjo. Veç këqyre që ka me bë. Krejt unë e ndryshoj, krejt, më shkrejt në trunë, krejt e ndryshoj lojnë këtu në kështë shpi. Krejt e ndryshoj, valajnë. Që i e zoja ndryshoj? Unë e zoja, unë jam e zoja këtë shpi me kapë me këthy përmbysë. Por këthe e valajnë? Edhe vetë, Biles, vetë, iqë pas një ojnë, vetë. Le që ma të regu që unë jam Krigorasi, iqë mu, ftyre mu njëri nuk ma ullë, iqë. Asë hundër nuk ma ullë njëri. Po jo në kërkujsi a komullas E me dash publiku mu me më zirë për jashtë atë përgjë. Unë, për kërkon së kom shpif, kërkon së kom mullë. Që këtu ka menet për publikun. E ka, në që se po do publiku me boj lojra unë, unë filloj me boj lojra. Në që se po do në dhe loj me vezë dhe më ujë, pëse jo? Ndryshon njëri u rritet. E bën edhe këtë, për natë vezë në kokë. Pëse jo, dhe të me qenë njërzit më aktiv tani. Katër javë të fundit. Nam ju bëftë. Më të vaj. Nam ju bëftë të në shpje, valaj. Ma mush e zafë. Valaj, dhe të me gjithë njërzit Krigorasi, nuk vdes, kur? Kur nuk vdes? Po jo, normal, kri është tri. As greku, lërë e greku, një mërzitur sot, nese. Ama nuk i plasë atyt. Po. Ishtë dhe me, edhe ty. Pa kjetës. Ofa. Hiqë më se kjetër. Këna u që në dhe pak.